Shteti që ka ndërtuar Edi Rama është ai i gangsterëve. Bandat vriten në mes të kryeqytetit, në mes të ditës, dhe kriminalët nuk kapen sepse Edi Rama ka dështuar si kryeministër. Goditja mafioze e përjetuar nga shumë qytetarë si një akt terrorist në një nga qendrat më të populluara të Tiranës është pasojë e politikës Edi Ramës, hëngshin kokat e njëri tjetrit. Një politikë e tillë ka lënë krimin të lirë të bëj çfarë të dojë, kur të dojë dhe si të dojë, duke bërë viktima të luftës së tyre edhe fëmijët, siç ndodhi mbrëm në aktin mafios terrorist në Tiranë. Politika hëngshin kokat e veta e ka burimin tek pakti Edi Ramës me krimin, i cili është burim i pasigurisë për jetën, shëndetin dhe pronën e qytetarëve. Kryeministri në ikje ka dështuar me vendosjen e rendit dhe sigurisë, sepse ai erdhi dhe qëndron në pushtet duke pasur ortak krimin dhe bandat. Prioriteti i tij është të mbrojë dhe pasurojë kriminalët që i mbajnë në këmbë pushtetin dhe jo të mbrojë jetën, pronën dhe shëndetin e qytetarëve shqiptar. Shumë nga kriminalët që vriten rrugëve kanë marrë leje, licenca, marrin tendera, ndërtojnë pallate ku pastrojnë paratë e trafikut drogës. Janë këto para me cilat financohet fushata e pisët elektorale dhe qëndrimi në politik i Edi Ramës. Kjo është historia e sotme, dhe jo vetëm e sotme. Është historia 22 vjeçare e Edi Ramës në politik. Ai ka punuar me krimin, e ka mbrojtur krimin, e ka pasuruar krimin. Këtu gjendet edhe përgjigja se përse vrasjet, shpërthimet me tritol, atentatet mafioze nuk parandalohen dhe autorët nuk gjenden. Tek qytetarët sot mbizotron opinioni se shteti mungon dhe territori është lënë në thundrën e krimit, duke krijuar një situatë të përkeqësuar për sigurinë e jetës tyre. Çfarë bën Edi Rama për këtë gjendje? I ble një makinë të re të fjalës fundit ministrit të tij të brendshëm, duke zgjedhur spektaklin e luksit në vend që të bëjë detyrën për të garantuar rendin dhe sigurinë. Ministri Sander Leshaj nuk ka asnjë ndryshim nga gangsterët që lëvizin nëpër rrugë me makina super luksoze ose të vjedhura ose të blera me paratë nga aktiviteti kriminal. Ministri sillet si bandit, duke angazhuar policinë e shtetit në luftë me qytetarët dhe jo me krimin. Policia përdoret për të dhunuar opozitën, protestuesit, studentët, naftëtarët që protestojnë për të drejtat e tyre, por është kokulur për ball krimit sepse është e tralltuar nga kupola drejtuese politike e policisë shtetit. Fjalët ligj, rend, siguri nuk kanë asnjë lidhje me këtë qeveri. Ajo ka dështuar në zbulimin e të gjitha vrasjeve të bueshme dhe nuk ka çuar para drejtësisë, qoftë edhe vetëm një bos të trafikut të drogës. Kjo qeveri nuk ka më asnjë ofertë të mirë për qytetarët. Qytetarët e refuzojnë politikën e Edi Ramës, hëngshin kokat e njëri tjetrit. Në këtë gjendje të vështirë ekonomike, sociale, psikologjike dhe politike, qytetarët kanë nevojë për një qeveri që nuk flirton me krimin, nuk është në ortakëri me trafikantët e drogës dhe nuk mbahet peng nga aparatet e pista të krimit të organizuar. Qeveria e Partisë Demokratike e dal nga zgjedhjet e 25 prillit, do të ketë rendin dhe sigurinë një ndër prioritetet kryesore të saj. Kush është për burg, do të shkojë në burg. Ligji nuk do të tregojë mëshirë për askënd që sënon jetën, pronën dhe sigurinë e qytetarëve.